Pak më parë lexova një përplasje në distancë në fakt që ka ardhur nga Zëvendësi i Bashkimit Evropian për një kundërpërgjigje ndaj zotit Bislimi, i cili edhe ka kërcënuar disi Bashkimin Evropian që ndoshta duhet të eskalojmë situatën në veri për ta deeskaluar prapë më pas për të hequr masat. Por kjo nuk është përplasja e vetme. Ne kemi parë në ditët e fundit edhe reagime të ashpra ndaj të dërguarit të Bashkimit Evropian, ndaj zyrtarëve të ndryshëm të përfshirë kryesisht në dialog. Çfarë po ndodh me qeverinë e Kosovës? Po edhe një përplasje me Shtetet e Bashkuara. Un për cilë e shumë gafër gjitha këto shvillime, si të mos ato politike, të sigurisë, të sundimit, ligjit të eksilë. Dhe duke se establishmenti qeveritarë, si të mos zëvëndës kërministri Besnik Bislimi, është këthyër në një figurë komike të të bërit politik në marrëdhënie ndërkombëtare. Shihet si një figurë mjaftë qesharake që edhe pse ka titullin doktor shkence apo akademik në profesionin e tij, në praktik ky titull duket se nuk i vlen fare eksi. Është një figurë që prodhon lajme çesharake për komunitetin ndërkombëtar kur ta shikojnë këtë duket se po flet sekretar i jashtëm britanik. E ka idenë se Kosova ka ashtë ndikim në marrëdhënien ndërkombëtare sa që të peshoj çdo vendim të saj. Ky është një politikan qesharak, me të thënë drejtën, u kthyer në një figurë komike. Mirë, ti mendon se ky i ka të vetat këto, nuk është se është koordinuar më parë me kryeministrin se në kokë të vetë tek ne vetëm me Meçiu bënte. Po shikam. E di pse po qesh, se me të vërtetë është për të qesh. Mënyra dhe të bërt politik kaq të pa formuluar, kaq të pa takt nga ana e tij, por edhe kryeministit Kurti veçanërisht në marrëdhënien ndërkombëtare e Xhela. Shikoni javën e fundit. Kosova ndodhet në defanziv politike. Nuk ka arritur të formulojë një taktizim politik për ta kthyer në ofanziv të jashtëzakonshme politike në marrëdhënien ndërkombëtare, ta zëm çështën e sulmit terrorist në Banjsk që ndodhi me 24 shtator të vitit të kaluar. Ku ndodhet sot Kosova në marrëdhënien ndërkombëtare? E shikuat Këshillin e Sigurimit? Se që ndodhi atje edhe aleatët tanë, më në mënyrë se tjetër u bën bashkë në thojza po them me armiqtë tanë, me Rusinë dhe Kinën, duke qërtuar Kosovën për çështjen e dinarit. Jo pse aleatët tanë janë kundër kushtetutës, se përsëritin me zë të lartë se mbështesin Kosovën në çdo aspekt, siç po mbështesin aktualisht. Por çështja e koordinimit është një komponente e rëndësishme për thash, për të kontribuar në mirëmbajtjen e stabilitetit, por mos i dhën alibi Serbisë, siç i dham objektivisht, edhe për fat e keq që Kosova të dalë jo mirë në marrëdhënien ndërkombëtare. Të gjithë në çdo takim që mbahet tek Sjela, Kosova qurtohet nga komuniteti ndërkombëtar për një vendim të nxituar për çështjen e dinarit. Dhe çka ndodhi pastaj? U smbraps. Asnjë vendim këta nuk po i qëndrojnë mbrapa, sikurse te rasti i targave, edhe te rasti i dinarit, këta pas një kohë të shkurtur u smbrapsën. Nuk kanë kohezion politik. Po i bëjnë dëmë Kosovës në marrëdhënien ndërkombëtare, jo Kosovës, po bëjmë dëmë edhe aleatëve tanë, po u hapim argumentet që të jenë avokat të mirë, siç kanë thënë ata, të subjektivitetit të Kosovës, të forcimit të subjektivitetit të Kosovës në marrëdhënien ndërkombëtare. Për sa kohë që po pritet të mbyllet ky proces i zgjedhshëm i dialogut Kosovë-Serbi, bërja e këtyre problemeve rrugës i ka shqetësuar jashtëzakonisht sidomos Shtetet e Bashkuara, ku Jim O'Brien dhe ambasadori Hobinier, zoti Blinken, e kanë thënë me zë të fortë çortimin ndaj Kosovës se nuk është koordinuar dhe se ky mos koordinim po prodhon ose mund prodhoj për shkallëzim të situatës së sigurisë.